Kiara Tito zbulon për herë të parë raportin me vjerën. E ftuar në emision, Kiara Tito ka folur për marrëdhënien që ka me maman e Luizit. Ajo tha se janë si shoqe, madje I thot në emër. Anxhi është shkurtimi I emrit të saj, Anxhelina. Duke qenë se jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, moderatorja tha se flasin shpesh në telefon dhe se e ka një vjerë meraklie dhe pyet shumë për vajzën e tyre. Kemi një raport si shoqe, nuk e kisha menduar ndonjëherë se do ishte aq e lirshme. Jo se ka ndonjë gjë të keqe, por kur nuk e ke vjerë, nuk e mendon ashtu. Nuk do më pëlqente ta quaj vjerë, unë I them Anxhi, flasim shpesh në telefon sepse ajo është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tani më pyet shumë për vajzën. Është mjaft meraklie. Ka thënë ajo ndër të tjera për maman e Luiz Ejllit.